إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد ky mësimi sot vëllezër është mësimi I fundit në kapitullin e temave ose gjërave të cilat e shkatërrojnë zemrën e njerëzit. Dhe mbas këtij kapitulli vjen një kapitull tjetër që quhet kapitulli I gjërave që shpëtojnë njeriu nga zjarri I xhenemit. Do të thënë gjëra shumë bukura, do t'i dëgjoni vetë inshallah në Allahut, dhe nevoja e tyre shumë e madhe për besimtarët. Sot do flasim për mashtrimin. Por nuk kemi për qëllim I fjalën mashtrim ata njerëz të cilët mashtrojnë njerëz të tjerë. Nuk është qëllimi. Sepse kjo është një vepër shumë e ulët, edhe besoj se nuk ka nevojë që të zgjatesh e të sqarohet shumë gjatë kjo lloj çështje, vetëm mjafton që të tregosh njerëzve hadithin që ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, kush na mashtron ne nuk është prej nesh. Nuk është qëllimi I temës sotme. Por qëllimi I temës sotme është mashtrimi I vetes. Dhe kjo është ajo çështje e cila ka nevojë me të vërtetë që të sqarohet. Sot do flasim me lenin Allah për mashtrimin e vetes. Sepse mashtrimi I vetes është një prej mashtrimeve më të mëdha, të cilat nuk I kupton njeriu. Madje mund të vdesi dhe ai është I mashtruar dhe se di veten që është I mashtruar. Thot Allahu subhanahu wa taala: "Fala taghurrannakum al-hayatu ad-dunya wa la yaghurrannakum billahi al-gharur." Të mos ju mashtroj juve jeta e kësaj dynjaje dhe të mos ju mashtroj juve për Allahut asgjë. Domethënë mos bëni të mashtruar. Mos bini në mashtrim. Domethënë si të ruhemi prej mashtrimit. Njohim kush janë njerëzit e mashtruar, të cilët kanë rënë në mashtrimin e dynjas ose në mashtrimin e çdo gjëje që e largon njeriu nga Allahu subhanahu wa taala. Gjithashtu ka thënë Allahu subhanahu wa taala: "Walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amani wa gharratkum al-amani hatta jaa amrullahi wa gharrakum billahi al-gharur." Tregon për munafiqët, thotë Allahu subhanahu wa taala, mirë po ju thot rat në fitnë në veteve tuaja. Ju thot prisnit, domethënë prisnit se çfarë do bëjë Allahu me besimtarët, se nuk ishit sigurt që Allahu do I jap fitoren besimtarëve. Edhe ishit në dyshim. Dhe ju mashtruan ëndrat tuaja. Derisa erdhi premtimi I Allahut dhe ju mashtroi juve dhe ju largoi për Allahut mashtruesit. Është transmetuar një hadith, një pa ish hadith I dobët, transmeton Tirmidhi dhe Ibn Majah, mirë po kuptimi është I saktë. Që profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: I zgjuar, do njëri I zgjuar është ai I cili e llogarit veten e tij, e merr llogarit veten e tij. Edhe punon për atë që do vi pas vdekjes. Ndërsa I mashtruar është ai I cili ndjek dëshirën e vetes së tij edhe më pas e ndërron prej Allahut mirësi. Ndërron që Allah t'i jap mirësi. Ç'është mashtrimi? Ka thënë dietarët, mashtrimi është që të qetësohet vetë jote në atë gjë e cila është në përputhje me ndjekjen e dëshirave të vetes tate. Domethënë që ti ndjekësh dëshirën tënde, ta ndjekësh dëshirën tënde plotësisht, dhe ti je I qetë në të gjë sikur po bën diçka të mirë. Të duket vetë se po bën diçka të mirë. Ky është njeriu I mashtruar. Domethënë që njeriu ta bëj gjunafin, ta bën gjunaf dhe ti duket vetë se ai është në rregull. Ta bësh një gjunaf ose disa gjunafe dhe të duhet vetë se ti je mirë me Allahun, je afër Allahut, je shumë mirë, je duhet të vepruj gjëra të mira dhe thua Allah më shkon në xhenet. Ky quhet mashtrimi. Edhe ky normalisht domthonjë që është në lloje të shumta, edhe ne do të cekim disa prej këtyre llojeve që njeriu përpiqet, çdo njeri për nesh përpiqet të kuptojë e të kapi veten e vet, shikoj se ku është. Do thotë që njeriu I mashtruar është ai I cili beson se është në mirësi, qoftë në të botë ose në botën tjetër, por shkak të një dyshimi që ka ardhur atij në një çështje e cila në të vërtetë nuk është e tillë, nuk është e lejuar. Si për shembull, siç kemi dëgjuar sot shpesh, ata njerëz të cilët e shkurtojnë mjekën, të rjetën e vetëm mjekër gjatë,
vjen një moment pasaj, për hir të punës, shkoni me fatva një hoxhë, edhe në fund fare pasaj shkurton mjekën, thotë shkurtova për hir të Allahut. Hoqi për hir të Allahut. Ky është njeriu i mashtruar. Është njeriu i mashtruar, e ka mashtruar fatvat. Ky quhet njeriu i mashtruar nga fatvat. Dhe mashtrimi më i madh është mashtrimi i mosbesimtarëve, të cilët mendojnë se janë mirë, por ata në të vërtetë tek Allahu subhanahu wa taala kanë dënimin më të madh. Wa badalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Ju shfaq atyre tek Allahu ajo gjë të cilën ata nuk e llogarisnin. Pse? Se kanë qenë mashtruar. Kanë qenë mashtruar nga butësia e Allahut, që Allahu nuk i ndeshkonte dhe i linte që të jetonin të qetë. Kanë qenë mashtruar nga kënaqësitë dhe mirësitë që kishin të dynja dhe mendonin se nuk ka botë tjetër. I mashtroi butësia e Allahut që i la të qetë, derisa kur erdhi momenti i vdekjes, i mori Allahu dhe i ndeshkoi me ndeshkim të papar. Të papar ndonjëherë këtë dynja. Ky është mashtrimi më i madh që mund të ekzistojë. Pas tyre vjen mashtrimi i gjunafçarëve. I atyre njerëzve të cilët e kundërshtojnë Allahun subhanahu wa taala, edhe pse e dinë që janë gjunafçar. Edhe shumë prej tyre thonë, të cilët e kundërshtojnë Allahun, edhe dinë që janë gjunafçar, thonë Allahu është bujar, Allahu është falës, Allahu është i mëshirshëm, dhe përpiqen me anë të kësaj gjëje, domethënë me anë të mëshirës së madhe të Allahut, dhe me anë të bujarisë së Allahut, që të justifikojnë gjunafet e tyre. Pra mund të shikosh shumë prej tyre që mbështeten te kjo gjë dhe i lën punë të mira dhe kryejnë një numër të madh gjunafesh, duke thënë ne shpresojmë tek mëshira e Allahut. Edhe mendojnë që kjo shpresë është një prej gradave të larta të besimit. Mund thonë disa prej tyre, e çjajnë gjunafet tona përpara oqeanit pafund të mëshirës së Allahut. Çfarë gjunafet tona gjë pa vlerë. Allahu nuk i paksohet asgjë nga pushteti i tij po na falin neve. Para e thotë zhytën gjunafet e njerëz. Mbase disa prej tyre mund mendojnë dhe që prej ardhjeve të tyre u ka bërë dobi, edhe nuk i dënon Allahu sepse janë fëmijë të hoxhës, ose janë fëmijë të hoxhallarëve, ose janë fëmijë të njerëzve të devotshëm, ose janë fëmijë të dietarëve. Nikoj që kjo gjë nuk u bën dobi tek Allahu subhanahu wa taala, sikurse nuk i bëri dobi Nuhu djalit vet, gjithashtu nuk i bëri dobi gjithashtu edhe Ibrahim babait vet. Tu del pyetja, ku është gabimi i këtyre njerëzve gjunafçar, të cilët justifikohen me bujarinë e Allahut dhe me mëshirën e Tij të madhe? Ku është gabimi i tyre? Ndërkohë që Allahu subhanahu wa taala ka thënë, unë jam tek mendimi i robit për mua. Domethënë kush mendon për Allahun do e fal, Allahu do e fali. Ku është gabimi i tyre atëherë? Dhe shumë po bëj pyetjen juve, ku është gabimi i këtyre njerëzve? Apo s'janë gabim ta? Po mirë, ai thotë, dakor, ti thut me vetëm mirë, kurse unë u them Allahu është falës, kështu që domon përdesë mëshira e Tij është e madhe, apo bëj gjunafe. Domethënë thon dietarë, dihet ose shejtani nuk e mashtron njeriu vetëm se duke përdorur fjalë që pamën e jashtëm duken të pranueshme. Nuk kur mashtron shejtani, nuk thot shejtani që shko te keqja se kjo është e keqe. Jo, ta zbukuron ai. Pamën e jashtëm duket e pranueshme, por në të vërtetë është shumë gabim. Po shumë gabim. Edhe kjo pamën e jashtëm duket e pranueshme. Ti do çfarë problemi ka? Allahu është shumë i mëshirshëm, shumë bujar. Pse është i mëshirshëm Allahu? Për të falë gjunafçarët, kë? E për të falë ata që bëjnë gjunafe. Apo jo? Jo, kjo është shumë gabim. Sepse Allahu subhanahu wa taala ka thënë në Kur'an: "Innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wa jahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallah." Thotë ata të cilët kanë besuar, ata të cilët kanë bërë emigrim, kanë bërë hijret, ata të cilët kanë luftuar rrugt të Allahut, këta janë ata që shpresojnë mëshirën e Allahut. Këta janë ata që shpresojnë mëshirën e Allahut. Domethënë kush e shpreson mëshirën e Allahut? Këta që bëjnë këto punë të mira. Këta janë ata që shpresojnë mëshirën e Allahut. Domethënë, këta e meritojnë këtë lloj shpresë. I than Hasan al-Basrit, disa njerëz thonë, ne shpresojmë për Allahut, por nuk punojmë punë mira. Tha Hasan al-Basri, sa larg janë këta thotë. Këto janë ëndrat e tyre të cilat shohin ata. Kush e shpreson diçka e kërkon atë, dhe kush ka frikë për diçka e largohet prej saj. Domethënë, një person i cili dëshiron të marrë rrogë vend muajit, çfarë bën? Punon. Po qëse nuk punon, sa rrogë? Qartë?
Gjithashtu nëse ti për shkak merr vesh që ke një zjarr, ka një zjarr të poshtë aty lart po vjen për poshtë. Po që se ti ke frikë për zjarrit, i ke më dhapit, po s'patë frikë. Nuk e përtikur. Që do të thotë, kur ti pretendon se ke frikë për zjarrin e xhenemit, dhe bën punë të këqija, tregon që pretendimi i që ti ke frikë është gënjeshtër, s'është e vërtetë. Nuk është frikë e vërtetë, por është gënjeshtër. Atëherë, këtu vjen shpjegimi i asaj shpresës për mëshirën e Allahut subhanahu wa taala. Shpresa edhe ajo që quhet ndryshe ëndra me sy hapur janë dy gjëra që janë të njëjta. E dallimi në tyre është që shpresa lidhet me shkak. Kurse ëndra me sy hapur nuk lidhet me shkak. Domethënë një person thuhet ëndërroj që të shkojë në Mekë. Domethënë ka ëndër thjesht, shikon ëndrën me sy hapur. Por nuk ka bërë asnjë lloj veprimi për shkon në Mekë. Kurse një person tjetër thotë shpresoj të ikin në Mekë. Domethënë ti kupton për këtë domethënë që thotë shpresoj të ikin në Mekë që ky ka përgatitur biletën, ka marrë vizën, është bërë gati, edhe pret momentin kur vjen momentin dur që të niset, apo jo. Kurse ky i parë që thotë unë ndërroj, ky s'ka bërë asgjë. Ky është dallimi. Edhe kush thotë që unë shpresoj të mëshirë Allahut, por nuk vepron asnjë lloj pune të mirë, ai në të vërtetë ndërron dhe nuk shpreson. Dhe ëndra është ajo që quhet ndryshe mashtrim. Ky është mashtrimi i vetes që i bën njeriu vetes tij, ndërsa shpresa e vërtetë është ajo që lidhet me punët e mira. Dhe shpresa, ka thënë dietarët, në dy raste është e pëlqyeshme, që ka vlerën e duhur. Rasti i parë është mbasi njeriu ka kryer gjunafin, jo para se ta kryej. Domethënë nuk justifikohet me shpresën tek të mëshirë Allahut, para se të bëj gjunafin, unë do ta bëj se Allahu është i mëshirshëm. Kjo s'shkon. Por mbasi ta ketë kryer gjunafin, edhe do të pendohet tek Allahu, atëherë ai shpreson në mëshirën e Allahut, sepse shpresa në mëshirën e Allahut në këto momente e nxit njeriu që ai mos bëhet pesimist tek mëshira e Allahut subhanahu wa taala. E nxit njeriu që mos bëhet pesimist. Ndërsa përpara gjunafit, pas të bëj gjunafin, të mendosh për mëshirën e Allahut, kjo gjë e shtyn njeriu që i ta bëj gjunafin. Përpara gjunafit njeriu do të mendoj dënimin e Allahut subhanahu wa taala dhe pas gjunafit do të mendoj për mëshirën e Allahut subhanahu wa taala. Kurse shejtani e kthen mbrapa të dyja këto. Përpara gjunafit e nxit njeriu që ai të ketë shpresë tek mëshira e Allahut, dhe mbas gjunafit e çon njeriu që të bëhet pesimist, thotë Allahu ty nuk të fal thot. Që ai mand kësaj të arrit dy gjunafe. Gjunafin e parë është që shkeli kufirin e Allahut, edhe e bëri këtë gjunaf, dhe gjunafi i dytë është që ai e humbi shpresën tek mëshira e Allahut në atë moment kur ishte më kërkuar prej tij se kurrë, që ai të shpreson mëshirën e Allahut dhe të kthehej tek Allahu subhanahu wa taala. Dhe rasti i dytë është që njeriu duhet të shpresojë të mëshirën e Allahut, dhe duhet të shpresojë tek bujaria e Allahut subhanahu wa taala, është rasti kur njeriu dobësohet në adhurimet e tij edhe në punë të mira. Atëherë përpiqet të kujtojë mëshirën e Allahut, bujarinë e tij, që kjo gjë ta nxjisë që të bëjë sa më shumë punë të mira të tjera, që të bëjë punë të tjera të mira. Këto janë dy raste dhe dietarët kanë treguar të njerëzit të cilët janë mashtruar shumë lloje njerëzish. Unë do të bëjmë shkurtimisht to. Lloji i parë janë ata të cilët merren me dije. Lloji i parë janë ata që merren me dije, që mësojnë dijen. Dhe këta janë disa grupe. Grupi i parë i këtyre njerëzve janë ata të cilët kanë mësuar teorikisht dijen, domthonë dijen islame, bëhet fjalë dijen islame. Kanë mësuar rregullat teorikisht, mirë po ata në praktikë janë zero. Ata zhyten në gjunafe të gjitha llojet dhe nuk ruhen prej tyre, gjë e cila e bën dijen e tyre të pavlefshme fare. Dijen e tyre, të cilën ata kanë mësuar, e bën pavlefshme. Dhe shembulli i tyre është si shembulli i një personi të smur, i cili është shumë i smur. Dhe kërkon ilaç. Edhe gjen një mjek specialist për ilaçin e tij. Edhe i shkruan recetën mjeku, i thotë do bësh kështu. Edhe ky e merr recetën, e shkon në shtëpi, e fillon të mëson përmendesh recetën. E mëson përmendesh recetën, o mëson të smurve të tjerë, edhe nuk e zbaton. Nuk i pini ilaçi, i thot doktori. Nuk bën ato veprime që ka thënë doktori. A mendoni se mund të çrohet ky njeri? Normalisht jo. Kështu është shembulli i personit i cili mëson dijen, por nuk e vendos atë në zbatim. Ajo dije e cila nuk vendos në zbatim, ajo e humbet vlerën e vet, sepse dija kur njëri mëson halalin dhe haramin, mëson rregullat dhe kufit të Allahut, ato mësojnë që njëri të zbatojë. Në moment që ai se zbaton, ai humbi gjithë vlerën për shkak të së cilës ai e kishte mësuar këtë dije. Kjo është domthonë ky është lloji i parë i njerëzve të mashtruar. Lloji i dytë është lloji
janë disa njerëz të cilët kanë mësuar dijen dhe kanë zbatuar atë, pamjen e jashtme ata zbatojnë dijen, shikosh largon nga haramet, kryejnë detyrat, janë rregull. Mirë po, ata nuk janë interesuar që të kujdesen për zemrat e tyre. Prandaj zemrat e tyre janë të mbushura plot me smundje. Në zemrat e tyre gjen smundjen e hasedit. Në zemrat e tyre gjen smundjen e pëlqimit të vetes. Në zemrat e tyre gjen smundjen e mendimallësisë. Në zemrat e tyre gjen pesimizëm. Në zemrat e tyre gjen lëllë smundjesh, sepse ata janë kujdesur vetëm për pamjen e jashtme dhe nuk janë kujdesur për rregullimin dhe pastrimin e zemrave të tyre. Edhe kanë harruar që profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë, Allahu subhanahu wa taala nuk shikon pamjet tuaja dhe as pasuritë tuaja, por shikon zemrat tuaja dhe punët tuaja. Shikon zemrat tuaja, kjo është e para, pastrimin e tyre dhe punët tuaja. Është një grup tjetër të mashtruarish. Këta u duket vetë se janë më të mirë se të tjerët. Këta kanë mësuar dijen, kanë mësuar kufit e Allahut subhanahu wa taala dhe problemi i tyre është që ata domosdoshmë duket sikur kanë zbatuar dhe anën e brendshme, kanë pasuar zemrat e tyre dhe u duket vetë që ata janë në rregull, e thonë Allahu nuk sprovon mua me gjëra të tilla, nuk më sprovon mua Allahu me mendimallësi thotë. Allahu sprovon me mendimallësi njerëz thjesht, jo se puna ime. Kështu duket vetë atyre. Dhe kjo domosdoshmë është një fatkeqësi shumë e madhe në cilën kanë ata njerëz dhe kjo është domosdoshmë problemi i tyre dhe këta quhen domosdoshmë hyn te një prej grupeve të mashtruarve. Gjithashtu, domosdoshmë këto grupe janë të shumta, do përmendim shkurtimisht disa prej tyre. Ka prej tyre grupe të tjera, pastaj njerëz të cilët janë marrë me gjëra të tjera që s'kan lidhje fare me dijen fetare, me dijet e dynjas, edhe kujtojnë se janë duke bërë punë të mira, madje mund dëgjosh prej tyre dhe që thonë që unë jam duke adhuruar Allahun. Kam dëgjuar para ca ditësh një rast tillë, një person mësonte dije jo fetare. Dije, domethënë që ajo mund të themi mund të hyjë nga ana fetare apo në mënyrë indirekte, jo direkte. S'ka lidhje me dijen, si për shembull dije gjuhës. E thosh unë ndjej vetëm që po bëj adhurim. Kjo është lloj mashtrimi që njeriu mashtrohet me të. Sepse shembulli i personit i cili mëson gjuhën dhe tërë jetën e vet domethënë harxhon vetëm për mësuar gjuhën, e thot pas unë në adhurim, është si shembulli i personit i cili tërë jetën e vet interesohet për të mësuar shkrimin, ta bëj sa më të bukur tërë jetën e vet. Edhe thot shkrimi thot është mjeti i vetëm për të rritur dijen. Edhe dije Kur'anit dhe Sunetit duhet të shkrimin, por ne nuk më merrem me shkrimin thotë ai. Edhe atë jetën vetë merret me zbukurimin e shkrimit. Kjo është një gjë e mashtruar. Ndërsa lloji i dytë është njerëzit që janë mashtruar në punët e mira. Për tyre njerëzve ke disa njerëz të cilët janë mashtruar në çështjet e farzëve. Do të thotë që ai interesohet për të falë namaz nafile, për të kryer punë që janë pëlqyeshme, edhe nuk kujdeset për farzat. Ka treguar Ibn al-Jauzi një rast, Ibn al-Jauzi është një dietar të mëdhenj, ka treguar një rast të një personi, thotë i cili falte namaz natë deri në agim, falte tër natën. Dhe kur vinte agimi pastaj falte namazin e sabahut, i përgjumur gati sa nuk po zinte gjumi. Edhe thotë Ibn al-Jauzi ky është njëri i vobek, thotë që ka mashtruar shejtani. Interesu kaq shumë të rinë namaz natë, u interesu kaq shumë që të rinë namaz, të fal namaz natë, ai sa ju mbyllën syt pastaj për namazin e sabahut. Kush më i rëndësishëm, namazi i natës apo namazi i sabahut? Namazi farz. Madje dietar kanë treguar një rast të një personi tjetër gjithashtu i cili fal namaz natë, falet gjithë namazin në rregull, mirë po, domethënë më shumë ndjen namazin e natës se sa namazet e farzë. Dhe më shumë i kënaqesh me namazin e natës se me namazin e farzë. Ky është gjithashtu i mashtruar. Sepse namazi i farzë është më të rëndësishme. Edhe e fol njëri më shumë tek Allahu subhanahu wa taala se sa të gjithë namazet e tjera. E megjithatë ai nuk kënaqet me namazet e farzë, ai sa kënaqet me namazin e natës, për atë që e fal, jo më që se fal hiç. Ky është domosdoshmë një lloj mashtrimi. Edhe ka raste për shkak këto mashtrim mund ta nxjerrë njeriu që ndër atë pikë që ai të kujdeset për disa nafile, në të humbi farzin. Unë kam pas një person i cili merreshe me abdesin, ai shumë sa i dilte kohën e namazit. I thosha o vëlla musliman. Po del kohën e namazit, po ngriu, domethënë edhe bëmë me kaq shumë abdes. Rrinte 1 orë duke marrë abdes. Thoshe bismillah. Kush është sa herë? Kush është sa herë binte krave? Kishte vezvese të shumta. Dhe kujton domosdoshmë se kjo është devotshmëri. Edhe i dilte kohën e namazit.
ngelshë namazit pa fal. Disa njerëz tjerë janë mashtruar në leximin e Kuranit. Qëllimi i leximit të Kuranit kush është? Që njëu ta kuptoj, që të marrim mësim për ti. Kurse mund të kesh disa grupe njerëz që lexojnë Kuranin, bëhet se ata që marrin vesh arabisht, nëse për shqiptarë kjo gjë nuk kam faj për këtë gjë, sepse ne sa kuptojmë. Detyra jonë ta mësojmë ta kuptojmë. Po ata që e kuptojnë duhet që ta lexojnë për ta kuptuar, jo thjesht për të kaluar shkronjat. Jo thjesht për të kaluar shkronjat. Një grup tjetër është një grup njerëz të cilët agjërojnë. Mund të agjërojnë shumë. Mirë po ai thotë këtë agjëron, domethënë e ruan trupin e tij nga ngrënia dhe nga pirja tërë ditën, por nuk e ruan gjuhën e vet për gibetit. Nuk e ruan zemrën e vet për sy faqësisë. Domethënë ky ruhet, domethënë dhe përpiqet të bëjë disa nafile, por nuk ruhet për ato që janë harame të rënda, siç është sy faqësia ose gibeti. Normalisht ky person quhet person i mashtruar. Disa persona të tjerë mund mashtrohen me çështën e haxhit. Ka persona të cilët bëjnë haxh çdo vit. Madje kur shkojnë të janë haxh mund të qajë më të madhe, i lut Allahut dhe thuash domthon ky është njeriu më i devotshëm që ekziston gjithë fushën e Arafatit. Kur kthehet në vendin e vet, ai bën një numër të madh gjunafesh, haptazie, fshehurazie, në emër të Allahut, për hir të Allahut, për hir të dynjase, i bën gjithë këto, edhe mbas se vetë atij e mashtron dhe i thot ti bën haxh, haxhi ti fshin gjithë gjunafet. Prandaj vazhdoj bëj haxhin se kjo është nga punë më të mira. Pastaj për tira çfarë bën gjatë gjithë vitit ti fal Allahu. Edhe nuk shqetësohet dhe lëshon frejat të gjithë gjunafet që bën me shpresë se Allahu do ja falë atë për haxh. Ky normalisht ky është një person shumë i mashtruar. Një grup tjetër është ata të cilët i urdhërojnë njerëzit për të mira dhe harrojnë vetët e tyre, i ndalojnë njerëzit nga të këqijat dhe i harrojnë vetët e tyre. Domethënë grupet e njerëzve të tyre janë të shumtë, kalojmë te një lloj tjetër. Njerëz të mashtruar, një lloj tjetër janë ata njerëz të cilët kanë pasuri. Kanë pasuri dhe përpiqen që ndërtojnë xhami. Ka njerëz për ty përpiqen ndërtojnë një parë të madhe për ndërtuar xhami. Me në fund fare pastaj gjithë ato punë të mëdha që e bën, ja vesh qelmin asaj pune të madhe dhe aty shpërblimi duke vendosur një pllakat aty që kjo xhami është ndërtuar nga filani Fisteku. Vendos emrin e vet aty. Edhe rrezik. Po sikur mos vendosesh ajo pllaka aty në mur, ai ishte i gatshëm ta jepte të parë për ndërtuar xhami. Domethënë ky në të vërtetë, ky si e për Allahun. Ky je për të shkruar emrin atij, për duk para njerëzve. Ky je për Allahun para. Dhe e megjithatë, ky lloj njeriu mendon se Allahu e ka falë gjithë gjunat për të lloj punë që bëri. Në kohë që ai gjithë e bëri vetëm për të duk para njerëzve. Edhe ky lloj personi ka dy probleme. Problemi i parë është ku ka fituar këtë pasuri. Sepse ka shumë njerëz që këtë pasuri kanë fituar haram. Edhe problemi i dytë është që ai mendon se është sinqert për këtë punë që bën sepse thotë kanë shpenzuar para të mëdha, madje mund dalë para njerëzve, kanë dhënë para edhe për deket tapetet. Kanë dhënë para për të xhamiut. Mburret para njerëzve në gjë, në kohë që ajo do të ska vlerë tek Allahu subhanahu wa taala. Pa shembull i tij si shembulli i kujt? Si shembulli i lopës. E dini shembullin e lopës? Ja datën kohën, e di shumë mirë shembullin e lopës. Shembulli i lopës është që ka sa lopë që mashallah bën shumë qumësh. Edhe ti e miel atë dhe kur mbushet koha në fund vaj mbushet plot, ajo i fut shelmin. Fut shelmin dhe gjithë qumësh ikën dëm. Kështu është dhe puna e njeriu. Njeriu i cili e bën një punë pas sinqeritet, është si lopa e cila mbasi e miel, ajo e hedh qumshin e vet dhe çon dëm. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Fot Allahu më dhuruar edhe ne erën dhe tek përpara punëve të tyre, dhe unë i pam ato punë të tyre dhe i bëm ato pluhur. I bën Allah pluhur se s'kishin të sinqeritet për Allah subhanahu wa taala. Kurse i grup tjetër, njerëzit kanë fituar para me halal, mirë po ata i shpenzojnë ato për ndërtimin e xhamive që duken që kanë shpenzuar, edhe i shpenzojnë ato në gjëra të cilat nuk janë pjesë përbërëse të xhamisë, siç janë zbukurimet të cilat në të vërtetë, zbukurimet e xhamive, të cilat në të vërtetë e largojnë njeriu nga përqendrimi në namaz dhe nuk e ndihmojnë adhurimin e tij. Kështu që ky në të vërtetë për këtë lloj shpenzimi nuk më është problem. Edhe pse ai mendon se ai është duke bërë një punë të madhe tek Allahu dhe duke marrë shpërblim të madh tek Allahu për të punë që bën.
Dhe ky është domthonë një për njerëz që është i mashtruar me punën që bën. Disa njerëz tjerë janë ata të cilët shpenzojnë po pasuri të madhe, e shpenzojnë për fuqarinë të japin mirë, po nuk duan ta japin fshehtësi. Po ti thush një person për tyre jep atë fshehur, sikur shikon njëri, ai thotë jo nuk pranon ta japi. Do ta japi vetëm sy të njerëzve kur të ketë grumbull madh njerëzish. Bile ka raste kur grumbullosh njerëz, dën një për tyre pasanikëve, thotë jap kaq lek thotë për këtë lloj pune thotë. Jep para të madhe. Që po të thoshe në veta të lloj gjëje i sjepte as 1/10 e saj. Pse? Kjo është merit Allahut. Kjo është vetëm për të dukur. Kjo është vetëm për t'i thënë njerëzit që ti je bujar, edhe ai e morë shpërblimin e vet. Tregohet që një person shkon tek Bishr al-Hafi. Dhe i thotë un kam vendosur të shkoj në haxh. Çfarë më urdhon të bëj thotë? I thotë ai sa parë ke përgatitur për të shpenzuar në haxh? I thotë 2000 dirhem. Po 2000 dirhem është shumë goxha e madhe, shumë e madhe. Nikoj që tregon që selefët mund bënin haxh me 12 dirhem, 20 dirhem, 25, ja 30 dirhem. Kurse ky me 2000 dirhem do të bënte haxh. I tha Bishri, çfarë kërkon për haxhin tënd thotë? A kërkon që kërkon të arrish zuhdin, të ka marrë malli për shtëpinë për të shikuar Qabën, apo kërkon kënaqësinë e Allahut? I thotë kërkoj kënaqësinë e Allahut. I thotë po qëse ti domethënë arrin kënaqësinë e Allahut në shtëpinë tënde, edhe ti shpenzosh ato domethënë pasuri domethënë këtu domethënë, a do e bësh këtë gjë? I thotë ai e bëj thotë. I thotë mirë, shko thotë këto 2000 dirhem që ke, shkosh për nda 10 varfërve, të cilët janë shumë nevojtar, janë burzhlinj, kanë halle, jep atyre se aty ke kënaqësinë e Allahut subhanuhu teala, sepse ky ishte bërë haxhin e Islamit. Po bën haxh nafile. Shko bëj këtë se kjo është më hajër për ty se sa të shkosh atje për të dukur që unë jam haxhi, ja sa para shpenzoj unë, ja ç'o bëj unë për të duk. Kjo është më e mirë për ty, i tha. I tha, shko dhe bëj këtë që të tham ne, që po them thotë se kjo është më hajër për ty. Tash i thot, mirë po tham thuaj, dhe pas e ti është tha, çfarë ke në zemrën tënde tha? I thot ky shko thotë o filan, thotë e bunasor i thot. Më pëlqen më shumë thotë me zemrën tim që tu thoj thotë tiki. Atë thotë buzëqeshi ky Bishri dhe i tha një fjalë shumë të fortë. I tha shikova. Pasuria dha kur mblidhet nga pjesëlliqet dhe nga gjërat e dyshimta, ajo e çon njeriu që ta përdori në atë që është kënaqësia e shpirtit të tij, kënaqësia e epshit të tij. Edhe për këtë arsye njeriu shfaqet sikur bën punë mira, por ato në të vërtetë tek Allahu nuk kanë asnjë lloj vlere, sepse Allahu pranon vetëm devotshëm dhe jo atyre që duken para njerëzve. Kurse një grup tjetër njerëzish janë ata të cilët u ka dhënë Allahu pasuri, ata falen namaz nata, gjërin ditën, mi bëjnë kopradh, nuk japin gjysmë leku për Allahun. Madje tregon njëri që po Bishrit i thon që është një person pasanik i madh, mi po ai thot falet shumë, edhe agjon shumë, por nuk i pasi lek. Edhe atëherë i thot Bishri, ky është njëri i vëbekth, njëri i miskin thot. Ky thot la atë që është, domethënë rasti volitshëm për të dhe u mor me rastin që i përket tjerëve. Pasaniku, puna më e mirë që ka pasaniku është të japë para, sepse ato se bën askush tjetër përveç tij. Të japë para për Allahu subhanahu wa taala, ndihmon njerëz të varfër. Ai smerr me të po bëj tregosh kopras, edhe merresh me namaz. Çi duhet namazi ti ku ai është koprac, nikoj që Allahu nuk i do kopracët. Namazi i tij dhe agjërimi i tij është vetëm për të mashtruar ose për të mbuluar pjesëllikun e tij. Ja lecon shejtani ti lloj njeriu, ti bëj të lloj vepër, sepse këto lecimi, nuk gjen probleme me shejtanin të lloj çështje, sepse këto e ndihmojnë atë që të mbulojë pjesëllikun e vet, që ai pamën e parë duket se është në rregull. Dhe ky është mashtrimi. Ky është i gjithë mashtrimi. Dhe domethënë njeriu shpëton prej mashtrimit duke njohur veten e vet mirë, duke njohur të merat e vetes tij. E dyta, duke njohur Allahun subhanahu wa taala dhe cilësitë e tij dhe emrat e tij. E treta, duke njohur dynjan dhe pavlefsinë e saj dhe duke larguar zemrën dhe mos e lidhur me të. Dhe e katërta, duke njohur ahiretin dhe përfundimin e madh që kanë besimtarët në ahiret dhe përfundimin e keq që kanë mosbesimtarët në ta. Edhe së fundi, po u themi një gjë marrë të si rregull që te çështja e mashtrimit, zakonisht njeriu nuk mashtrohet të gjëra të qarta. Kjo është haram, kjo është detyrë, por mashtrohet aty ku paraqiten dy gjëra të ngjashme. Si për shembull, ku paraqiten dy detyra. Paraqiten dy detyra. Njëra e ka kohën e gjatë për ta kryer, kurse njëra nuk pranon kohë tjetër. Për shembull,
Një person është betuar që ai do agjëroj një ditë ose 10 ditë për Allahun subhanuhu teala. Edhe nesër hyn Ramazani. Edhe ky thotë unë do kryej thotë betimin që kam bërë thotë. Dhe fillon të nesër me agjërimin, jo të Ramazanit, por të betimit. Në kohë që Ramazani po iku se kap do të bë. Ky është i mashtruar. Është i mashtruar dhe problemi i tij kush është? Që ai pamën e parë dhe në mendjen e vet është duke bërë punë mira. Po jam duke kryer adhurimin ndaj Allahut. Po ai është mashtruar sepse s'po bën atë që ka thënë Allahu, po bën atë që i thotë koka e tij. Dhe ky domthonë ky lloj mashtrimi për njeriu është shumë i keq sepse nuk e lën njeriu të kuptojë të vërtetën. I duket se është në rregull, sepse i ka veshur shejtani një lloj petku adhurimi, që atij duket vetë se është në rregull, nuk ka asnjë problem fare. Edhe shembuj domthonë të tillë janë të shumta. Ideja është kjo që u thash. Prandaj njeriu të tregohet i kujdesshëm që mos bjerë në çarkun e shejtanit. E thelbi i kësaj gjëje është që njeriu të njohë metat e vetes vet, të njohë Allahun subhanuhu teala, ta lidhë zemrën me ahiretin dhe me dynjan. Edhe ti lutet Allahut madhëruar që ta shpëtoj. Edhe së fundi, profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë, besimtari është ai të cilin e gëzon punën e tij e mirë edhe e shqetëson punën e tij e keqe. Kështu që kush e njeh veten e tij dhe njeh metat e tij dhe përpiqet të rregullojë ato, edhe pse nuk ka arritur në rezultatin e duhur, ai shpresohet të jetë në hajër. Ndërsa ai person i cili nuk ka arritur të grade dhe nuk shqetësohet për gjunafin e tij dhe nuk gëzohet për punën e tij të mirë, ai është larg, le ta qaj veten e vet se është shumë larg. Lutë Allahun e madhëruar që të mos na bëj për aty që janë mashtruar, edhe të na largojë nga hilet e shejtanit, e na mbyllë këtë jetë me punë mirë, Allahu shpëlojë të gjithëve.